Ninigot Rose. Të pim një got Rose. Ninigot Rose. Ninigot Rose. Dy gota Rose. Një got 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 Rose. Me një got Rose. Me një got Rose. Me Roza Merat. Përshëndetje miq, mirë se erdhët në pazitën time të një gote roze. Me largimin e dimrit dhe ardhjen e pranverës, ku edhe dita zgjatet më shumë, sigurisht të pëlqen të shëtisësh deri në orët e vona, dhe pse jo të argëtohesh me mundësitë artistike që të ofron kryeqyteti yt. Tirana prej kohësh jetën artistike e ka të mbushur me evente, jetnate dhe shfaqje artistike. Sot në studio kam një kast të mrekullueshëm që po i fal kryeqytetit të qeshura pafund dhe po marrin shumë duart rokitje. E kam fjalën pikërisht për kastin e komedisë Indian Party, një komedi dedikuar komplet gruas dhe energjive të saj shpërthyese. Për të folur më shumë për këtë vepër me regji të Madi Selimit dhe skenografi, kostumografi të Eldo Dishës, le të flasim menjëherë me një super kast vajzash dhe grash. E jam nuk di, mu mekën fjalët në gojë. Delinda Disha, mirë se erdhe në një gotë, Roze. Jemi komshie, po gjithmonë të ndjej pranë. Mirë se të gjeta, Roze. Është kënaqësi gjithmonë. Edhe gëzuar për El Diablon. Se kjo është edhe dollia që ne të gjitha si gra ngrem në shfaqen tonë. Do ma shpjegosh pastaj. Jorida Ameta, falemderit Jori, mirë se ri erdhe në një gotë, Roze. Falemderit, dashur. Ndërkohë jam në studio, po i lexoj që mos bëj ndonjë gabim, Ermela Ruri, Deliana Topulli dhe Anila Balla. Në rregull jam me emrat? Në rregull. Super. Një grup vajza që gjithse cila ka karakteristikat e veta, sekretet e veta, personalitetin e vet dhe mblidhen për të festuar festën e famshme të beqarisë, të kujt? Të shoqërisë. Njërës prej tyre. Dhe këtu fillojnë situatat e komedisë. Më flisni pak deli, të ta jap të fjalën me që të kemi dhe këtu afër? Po, me kënaqësi. Faleminderit shumë. Është një komedi shumë e bukur, siç e the dhe ti. Publiku e ka pritur shumë mirë sepse ne kemi dhënë tre shfaqje deri tani, kemi dhënë tek Qendra Kristal. Është një komedi ku Sebepi është dasma e shoqes tonë, Kiarës, e cila në të vërtetë nuk vjen kurrë. Asnjëra nga ne, pra është një personazh i gjasht i cili nuk vjen kurrë në këtë festë që ajo organizon dhe sigurisht stafetën ja ka lënë personazhit të Joridës që është Linda dhe ajo është lidera që i mbledh që organizon këtë shoqe. Unë vetë bëj personazhin e Eleonorës. Si jam, është personazhi yt? Personazhi im është eksploziv, është bomb, është dinamit, është shumë energjike, është një personazh që është një... Po, ka, unë ashtu jam energjike, ndoshta kjo është edhe një nga arsyet pse Madi vendosi që ta interpretoja unë rolin e Eleonorës, po si karakter është rreth të 35-tave, pak a shumë edhe mosha ime, po nuk tregon. I kape 50-at? Nuk tregon. Jo, mashallah, unë jam bio, s'kam bërë asnjë ndërhyrje akoma, si mos marrim. Po, ku e lam po te 35? E lam te 35-a. 35-a, pavarësisht se edhe Mela ka një batutë shumë të bukur për 35 vjeçar. Cila është batuta? Një Albin 35 vjeçar për shembull. Ah, 35 vjeçarët janë si gabina telefonike, zemërose gjithmonë janë të zënë ose gjithmonë janë të prishur. Po, pra. Shumë e bukur. Edhe dy fjalë për personazhin, ta mbaroj, un jam një motivuese. Në personazh, pra motivoj të tjerët, pak a shumë një coach, pa, si që është Ermal Mamashi, bravo. Edhe, po, sa e motivuar është vetë Eleonora, edhe kjo dhe shumë sekrete e misteret të tjera që po i lëmë e pikpyetje që publiku u kërë qytetas të vidhet në ndjeki në datat. Dy shfaqet tona, që janë datat 29 dhe 30 prill, në orën 20, pra në orën 8 të mbrëmjes, tek teatri eksperimental.
Tek teatri eksperimental, mos e humbisni, ndërkohë, përpara se të kaloj te Jori, se përmendë Ermal Mamaqen, për ta përvetësuar më mirë rolin, ke parë ndonjë ke shkuar? Po, jo, nuk kam shkuar, po i kam ndjekur nëpërmjet YouTube-it se tani teknologjia ka. Po, kam parë edhe të jashtëm edhe shqiptar. Okej, në rregull. Jori, më fol pak për karakterin e personazhit tënd. Linda është piktore, po pikturat e saj i ka gjithmonë të bardha. Me një sfumatur ose ndo një pik, sepse është një personaj shumë kompleks, duke qënë që është e vuajtur, është e adoptuar, ka rënë një familje shumë të pasur, por e abuzuar me këto problemet e veta, dhe si thua është bën lideren e të gjithë vajzave për t'i mbledhur dhe për të festuar këtë fest beqarie, por që shoqja e tyre nuk vjen asnjëherë. Është personaj shumë i bukur, është pak, si kemi thënë ne të dyja, pak drejtoresh. Në këtë tip vjen, por shumë kompleks, dhe që nuk lufton asnjëherë për të fituar çka mund të ketë humbur, ajo e lë dhe rifillon nga fillimi. Më thua një batut që për ty mbetet batuta më e bukur e personazhit tënd. E personazhit, oh, ka shumë. Më thua një që do ta veçoje. Shi deli është gati të ta thotë ose unë e di. E dashuroj ngjyrën e bardhë. Dhe bardha të jep mundësinë që të rifillosh gjithçka nga fillimi dhe mjafton një pikë ose një sfumatur dhe jeta jote ndryshon. Apo sa bukur. Shumë romantike. Ne tani do të fillojmë bashkë. Më fol pak për personazhin. Anila. Un jam Carla, jam po e thon, ta them kështu, jam një zog flamingo. Carla është një personazh shumë shpirtëror. Shumë spiritualist, të më thënë, ka një lidhje shumë të fort me natyren. Do më thënë, nëse do shkoja dhe më tutja, jo mund tjetë një vegane, mund tjetë... Imaginot që të bën ka personajit deli të që i e shpirtërora. Hyre në linjë, Rozi, hyre zbori bëjt. Zborë më bëjnë të gjitha më gjithë. Do më thënë, unë jam që si kontrapedal gjithë konë, dhe këto janë shumë... Ka një jetë shumë të qartë, më duket mua, ndërko që unë them gjithkohon, po, qëko se unë jam një zogë, duhet bërë kjo, jam gjithkohon duhet, sepse duhet hani ushqim bio, sepse duhet konsumat, duhet bërë yoga, duhet bërë, me thënë unë jam një, gjithkohon i kujtoj këtyre se qëfar duhet të bëjmë. Ba tuta e personajit të ndë, kush është? Të digjoj publiku diçka, të marri diçka nga shfaqja. Po, bom, kujtoni një. Je komplet zok, komplet zok në këtë moment. Pinguin. Ashtu, a? Duke qënë se unë jam një flamingo rozë, në duhet qiftohen. Sepse pinguinët kur qiftohen për gjithë jetën. Po, edhe imbana i vezë. Ka një metabolizmi të zgjidhja pinguinit. Jetën e përditshme e kështu? Se kam kushtim që Madi ka gjetur pak nga karakterit, ka marrë pak nga karakterit e gjithë e cilës prej jush edhe ju ka veshur pas taj personaj. Sigurisht këne ishtuar se personajji ka element të tjerë. Jam gogja si Carla, dhe më thënë kam gogja një shmërë. Personajji ytë? Vanessa, është një aktore. Një aktore është, ka një vajzë, është e divorcuar. Është kjo jeta e lëvizshme me shumë gjyra e aktorëve, besoj. Ne, se mos në akuzo ka shumë bashkë. Jo, jo, ne jemi shumë të drejt për drejt, nuk kemi, besoj që edhe frikra, deri diku, edhe mund t'im poshtim, ndoshta, e gjem edhe këtë pjesën, për ne ndoshta është të rëndësishme Iliada. E kuptoj. Mendoj që, okej, ka këto problemet me vajzën, për mua, për shumë, unë nuk kam fëmi dhe është ky moment i fëmis që unë duhet ta interpretoj pak, është problemi i vajzës, është kjo, nuk i ka qëndruar afër fëmis vetë. Me thënë, ajo ka punuar, ajo nuk ka qënë aty prezent, dhe ajo e vuan gjithë kosë këtë gjënë. E vuan është të reguar ndoshta dhe pak natyre egoiste, edhe me shoqet e veta, ka parë ato situatat, gjërat që i ka ndodhur, duket sikur erë pasere dhe qahet gjithë kosë, dhe me thënë për gjërat. Shujetin jetë në të qash? Jam. Qash. Batuta jote? Unë futem me batut, duke qënë se është aktore, ajo futet, unë në këtë dasëm duhet të gjej një burë. Dhe me thëmë dhe këtu, ajo dje se qëfar do bëjt gjithë kohës. Personazhi ytë? Personazhi im është pak sa i veçantë, sepse nuk është shoqja e vjetëre të katër të vajzave. Sa ke hyrë në gjirin e tyre? Por, është shoqja kryesore e Lindës. Nuk do zbuloj shumë.
Se duhet të mbetet për të parë. Janë shumë shoqe vetëm këto të dy. E kuptova, e kuptova. Pra është por di. Që keni shoqe që ju pëlqejnë ka të dyave e bardha. Ditë të them që ajo i sjell ngjyra shfaqjes, ngjyra të ndryshme. Po dashuria është njësoj për të gjithë, dashur. Tani jeni të gjithë gra dhe vajza. Vetëm skenografi dhe kostumografi edhe regjizori është vajzë, është djalë. Kostumografi dhe të cilë, për cilin nuk duat flasi Delinda, se ka konflikt interesi këtu në këtë... Jo më dhe flasë se kam problemare, kam konflikt interesi. Po flisti, vajza, flisti. Pak për Eldon, si ka qënë puna me Eldon? Ka sjell kostume me shumë gjyra, me shumë ide. Shohim foton për momentin, goca? Një skenografi që na është përshtatur shumë, duke futur të bardhën, sepse organizohet i gjitha në shpinë time, dhe unë duke qenë fanse të bardhës edhe në pikturat e mia, kuptohet që edhe në skenografi mbizotron e bardha. Dhe shumë, një punë shumë e rrjedhshme, siç ka rrjedhur me gjitha ne, ka rrjedhur dhe me Eldon, pa patur asnjë lloj, si thua, ram në ujdip me një herë. Dhe mirë. Bukur. I mirë, më i mirë u kuqme. Është i mirë, ëh. Nga mos fit për burrin tënd. Si është? Mendoj që gjetja e Eldos është tek. Po, shikoj se ka veshur. Duke vendosur gjithë të bardhë. Dashuria bën çuditëra. Ai e ka sjell festën indiane me ngjyrat e kostumeve. Do të thënë kjo përballje, sepse po ta shohësh skenën ti, edhe mund të friksohesh pak se është shumë e bardhë çdo gjë aty. Dhe gjetja qëndron dhe evidentja, sepse ne jemi mësuar që komeditë shohim me ngjyra, skenografi. I kemi ne, i kanë personazhet, ngjyrat, ja ka veshur kostumeve dhe kjo përballja e të dyjave është goxha shumë e bukur. Me thënë, çdo gjë merret kur futen aktorët brenda. A është kjo vepër që të bën të qeshësh me humorin ekstrem, por edhe të reflektosh me dramat që përcjell secili nga personazhet? Patjetër, patjetër, është një komedi. Pra, të qeshë dhe kupton gjithçka. Është një komedi që unë nuk do të thoja që ka vetëm një shtresë, Roze. Ka shumë në shtresa, të cilat nga raportet, marrëdhëniet, konfliktet hera herës që kanë personazhet me njëra tjetër, situatat që përballen personazhet shkakton shumë shumë të qeshur dhe mesazhet janë pafund. Pra, gjithçka që ka të bëjë me një femër në 360 gradë për 1 orë 20 minuta, sa është komedia, ma besoni që dalin të gjitha, sidomos publiku i gjinisë femërore që vjen e ka të pamundur të mos e gjej veten qoftë tek Deliana, qoftë tek Ermela, qoftë tek Nila. Por edhe meshkujt, të dje për shembull kishin meshkuj që nuk kanë pushuar se qeshurit. Publiku është më shumë më gra vajza apo djem dhe burra? Është miksuar. Është si nëpër lokalet e Tiranës, është 70% femra, 30%. Po një gjë shumë interesante është që publiku, për shembull disa shoqet e mia, kur erdhën dhe pan shfaqen ishin kështu, "Ua, kjo jam unë, kjo je ti." Po, secila gjen pak nga vetja e vet. Vepra është bazuar në fakte të vërteta dhe është shkruar nga një autor italian i cili është rritur nga një nën beqare e cila mblidhe me shoqet e saj dhe fillonin të qanë në hallet e njëra tjetrës. Gjë kjo që me sa duket i ka lënë një shije sa komike, aq dhe dramatike e autorit, duke e bërë që ta risjellë situatën e jetuar në komedin që ju interpretoni sot. Çfarë impakti ke patur në leximin e parë të veprës? Zakonisht je kështu që e kuptova se kuptova, po mu më ka pëlqy direkt. Do me thënë në moment që ma ka qu Madi, më ka pëlqy edhe personazhi im shumë. Personazhin e kishte zgjedhur Madi për para se ta lexoje veprën, jo, apo? Jo. E gjete veten të personazhi që Madi zgjodhi? Do me thënë, gjëja që më bashkon me Lindën është që unë nuk luftoj për gjërat që mendoj që kanë humbur. Ashtu, a? Deli, ka shumë pjesë po vjen me vajza tani. Mos vajza të rejshin më shumë publik, pjesët që janë, kanë, dhe me të në brëndësinë e tyre vajza? Mund të jetë, po ka edhe komedi shumë bukura që kanë meshku, ka komedi që kanë marrëdhënie në çift. Pra janë disa tema universale që kanë përshtypjen vinë. Në munguar, po, për një kohë shumë të gjatë, burrat edhe djemët kanë dominuar skenën. Dhe janë vënë edhe vepra që kanë pasur personazhe kryesore. Heronjë kanë qenë burrat. Dhe mbështetjet kanë qenë gjithmonë gratë. Dhe tani me ndryshimin e dialektikës gjinore, fal Zeusit, po vjen një ndryshim i ri që gratë po marrin. Po edhe shqyrë, Rozi, se aktorët meshkuj ngelen duke luajtur role femra, shqyrë, femra të luaj femrën. Po të luaj një femra burrat o ti, Deli. Ti e bën, u shumë, unë më fali pak që e veçoj qik Delin, unë kam patur fatin kaloj një periudhë shumë të bukur me Delin, dhe ja njoh
të 1000 hijet e saj, jo 100, 1000 hijet e saj, e them, falë zotit që kemi aktore sigurisht të gjitha ne bashk, po dhe vajzat tjera dhe gratë që janë jashtë, kemi aktore shumë të mira, po nuk kemi sala. Po, është problem. Po, teatri mund të bëhet edhe në rrugë. Po, po. E cila rrugë? Se rruga me shtymshyri. Si po ja bëni për sala? Teatri është politik. Edhe ndalimi, nëse e marim teatrin edhe e vendosim në rrugë, ti do bësh, ajo do vi si protest. Pra ti do marrësh aktorë, do marrësh skenografin, do dalësh në rrugë, do bllokosh trafikun. Dhe ky bëhet një akt politik, nëse e bën kështu. Nëse jo, merr lejet e bashkia dhe mblidhet i gjithë komuniteti, si shëndodhe edhe në përbot, të me thënë. Këtu është pak e rallë të ndodhë. Në fakt, edhe te qendra Kristale ka marrë një jetë komplet tjetër. Gjithë zona. Janë afruar shumë regjizor, shumë... Sa e letë edhe, sa e vështirë është të jesh pjesë e një kasti? Me vajzat ishte shumë e letë, se unë mi njofë paga shumë edhe... Edhe me Madin që ishte bashkëpunimi imi parë, ishte e letë vërtet, po ishte pak vështirësia ime e rolit nga që është qik pikante dhe... Por besoj që ja kam dalë mirë. Jori, ka shumë vajza që duan të ndjekin në ndërën të bëhen aktore, si që ne, kur kemi qënë në akademi, sa e vështirë ka qënë për ty të futesh në jetën artistike, sa pun të është dashur? Shumë. Ti e shëmbulli që i ke provuar dhe teatrin e kukullave dhe teatrin kombëtar? Shiko, unë e kam thënë dhe vazhdet a them që teatrin e kukullave nuk e ndroj me asgjë tjetër. Por shumë e vështirë sepse ti etiketohesh që je një aktore e teatrit kukullave dhe pak vështirë për të të parë në një skenë më të madhe për një spektator më të rritur. Pare gjykim që ndodhë në shëshërisi, si që më ka ndodhër mua pare gjykim të aktore kabaretë. Nuk më vjen keqë për këtë. Dëmë dhe thjesht është një luft pak më e madhe për të ndryshuar opinionin që ashtu si që më bëj teatr për fëmi dhe fëmit nuk vim vetëm, vim me prinder, që gjykosh dhe nga ata të parët, ashtu bëj dhe teatr për të rritur që është e një të gjë, thjesht nuk i japë frim kukullës, për i japë frim vetës ose personajët. Deri në shfar datash jepet? 29.30. Dhe pika e kuqe ju presim të gjithve pa përjashtim publikun kërë e qytetas të vidhe të shëjoj Indian Party me regjitë madhe serimit. Dhe jo vetëm kërë e qytetas e Durrësi dhe Elbasani ka shumë afër. Kur të vemi në Durrës, ju presim në Durrës. Ja tani, më dole në shtek, pas taj do flasësht të drita e kuqe atje. Po, të treshë. Turne, do bëni turne me këtë Indian Party, ha? Vajza, ku e keni syrin? Durrësi është i parë. Data ti kënë darë ti? I kemi fillim qeshorit. Do bëni një turne në gjithë qytetet e Shqipëris, Durrës, Elbasan, Korç, pa tjetërën Korç, Zamka. Do shkojmë, edhe do shkojmë. Edhe do shkojmë se qëfar ka ndodhur. Jo, presi përgjigje zemra, nuk edhe do shkojmë. Zamkë, duam datat e teatrit të Korçës, t'ja japësh vajzave, sepse të gjithë ne që jemi në kryesh qytet, do mblidhemi në Korç për t'i ripar atje, sepse shfaqja është shumë e bukur, dhe pse jo, në Kokofest, të vinë vajzat aty, të që disit të mirë. Zamka, apret, për edhe Zamka ka shenë e zënë, me projekte, me shfaqe, kështu që të putë Zamka. Por në ka uruar, gjithësi. Ju ka uruar, e? Shumë urime, Zamka, shumë. Kur janë datat? E njërë atje në fund fare? Të dashur shikues të një gotë, Roze me Rozana Radin, ju presim në datën 29-30 prill, në orën 20.00 në teatrin eksperimental, për të shijuar komedin Indian Party. Vajza, unë ju falenderoj shumë që ishit me mua sot në një gotë roze, ju uroj shumë suksese, dhe doja të shtoja që humorin e mirë nuk din të bëjnë vetëm burat, se në fundit një Eva e rotulloj gjithë botën. Indian Party, një komedi që nuk duhet humbur, e cila shfaqet në teatrin eksperimental, në datat. Se mësova akoma. Falemderit që ishit me mua, ne do shkëputemi në pak publicitet, do të rikthejemi në pjesë të dy, në një gotë roze. Mos u largoni nga MCN.